you touch the Vietnam field. It's Vietnam field. Go through here. Where are you going? Going through there, man. That cheap shot thrown in there. Boy, doll, I'm speaking here. I'm going to be up with the show. I'm going to be up with the Zotin të shpërthet ku e nda për ekip, zotin për ekip, zotin për ofte. Ok, për ku t'ja që janë jam, në më dalë, në më dalë, për. Se dhe një më, ku t'ja që janë jam, në rapë, të ip, të ip, që jë shra, të rrit, të qi, shra. Tërë me me jemë, ma i morë, qmojt. Që më qmojt? Tëj. Over here, babi, këto. Tërë, vip, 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 vip. E, ne, unë. Ora po të mëtem më brek, më hajë, unë eshkat, më mëtkat, më shkat rrugë, së mëri. A i ka më të qitë tokën, në mëri po.